Drejtori i Departamentit të Edukimit Fizik dhe Sporteve në Universitetin e Shkodrës Gjulio Zefi ka reaguar ditën e sotme pasi në mënyrë të padrejt, siç thotë, komisioni i ngritur nga ai për konkurset e pranimit të studentëve të rinë në degën e sporteve janë hedhur poshtë nga rektore Raimunda Gxira. Zefi thotë se kjo problematik ndohë për i tre vitesh dhe në këtë mënyrë drejtori Departamentit Gjulio Zefi ka dhe ndërheqen nga nëtari komisionit që rëtë saktuar. Deklarata një jemi ka për detyrë me evidentu pa regullësi që i ka nëhon në lidhë me shkelin e regullores së punës e Departamentit, ku është e cilësuar, shprejmisht një një gjasht, pika gjasht, shkronja gë, pa po citoj, për gjesi Departamentit cakton komisionit konkursit e panimit të studentve dhe të tjetërat që është me poshtë të këtë njeni 26 për detyrat që ka rektori, pika 3, shpremisht thotë që vetëm në raste kur rektori e, ka gjetë shkelje ligjore dhe pa regullësi në komisionit e ndërtuar nga departamenti, mune t'i ndryshoj, apo t'i përmjësoj, apo t'i regulloj komisionit. Këtë rast, unë kërkoj që në qose rektorja e komanduar dhe rektorja, ish rektori, e cila e komandon rektorin e komanduar në Shqipia, kanë gjithë parë gusin në punën time si detor të departamentit, të dalin me dokumenta, dalin me letra, dhe në e mi gaqë që mësëne që të i përgjigjim të vërtetis ashtu si qështë. Zefi thotë se komisioni njëri është ngritur në mënyrë arbitrare dhe pas një justifikim duke prishur komisionin e ngritur nga i. Normalisht që unë kam nëndër heqin sepse duke qenë se është një komision që nuk është ndërtuar nga një në ime dhe shofë pa regullësi, tek nërtimi i komisionit, atëherë unë kam gjithë rrugën që unë jap dërhegjë nga kjoj komision i cili nuk e njo dhe një nuk plëtson detyren e asaj që unë kam shprej të shkresa ime e protokolluar me numër 56. Ndërko ditën e sotme pram palestrës e shkollës nën Ismail Qemali më zhvilluan normat për pranimin e studentëve të rejnë në degjën e edukimit fizik në Universitetin e Shkodrës, Lujq Gurakuqi.